ka plot raste që më kanë ardhur dhe janë denoncuar dhe historira që edhe i kam ndjekur dhe i kam besuar. Me rekomandim të mjekut, ka vajtur pacienti, ka marrë shërbimin në fillim tek mjeku në QSOT, ai e ka çuar në klinik, ka vazhduar ekzaminime gjithçka në klinikën private dhe për çështje kempi është bërë sikur është shtruar, i ka bërë të gjitha në QSOT, ai ka bërë privat. Dhe ka paguar në privat dhe mjeku i ka thonë do ta siguroj un kempi se punoj un aty në QSOT dhe ti bëj un gjitha letrat. Ja ka bërë dhe ka marrë kempin. Ndodhin. Qofse i ka bërë të gjitha. Qofse ka bërë ekzaminime dhe të gjitha me radhë. Duhet marr letër nga QSOT patjetër. Ka bërë si mjeku, ai ndërkohë në QSOT nuk ka shkelur vetëm kur ka takuar për parë mjeku dhe i ka bërë gjitha në privat. Unë ti mjek atje nuk e bëj dot të gjitha dokumentat se do bësh analizat që duhen nga laboratori, do të bësh ekzaminime që duhen nga ekzaminimet gjithmonë, nuk i bën dot. Ja pra ka ndodhur.